me mendsin bajraktariste, se PD-n e ka plon private, nga që ja dha Ramizalia në vitin 90. Sali Berisha hyri si ka çak në selin e saj, jo për të trembur kryetarin Lulzim Basha, por si mesazh ndaj SBA-s për t'i thënë se kjo parti i përket vetëm atij dhe familjes së tij. Ai shkoi në krye të një turme, me fasad, ish drejtori, ish deputete, deputet aktual, prapa të cilve ishin kapobandat dhe kamikazët, që Sali Berisha i përdor sa herë bën trazira, rrëmbime dhe eliminime fizike, dhunë ndaj gazetarëve, rivalve, brenda jashtë partisë dhe pushtimi institucionesh. Marshimi i Berishës dhe turmës së tij drejt selisë së PD-s me egërsi prej uzurpatorësh ishte identik si marshimi dhe sulmi drejt selisë së kryeministrisë më 14 shtator 98, kur u vërsul për gjoja protest paqësore, pastaj urdhëroi nxjerrjen e armëve, tritolit dhe shisheve me benzinë. Ai që kryesonte marshimin drejt selisë së PD-s ishte Saliu i 14 shtatorit 98, i cili ka mbetur në historinë e këtij vendi si financues, nxitës, organizator dhe drejtues i sulmit armatosur kundër institucioneve të larta të shtetit për të marrë pushtetin me dhunë. Por edhe ata që e shoqëronin dhe prisnin sinjalin e Saliut për veprim dhe vërsulje mbi zyrat e PD-s, ishin cubat e armatosur të 14 shtatorit 98, të njohur si banda tanku për shkak se atë ditë hodhën në bulevard dhe arkivolin me trupin e Azem Hajdarit dhe rrethuan selin e PD-s me tanke. Nuk pam që Agron Kuliçaj dhe banda e tij tropojane, shoqëruese e Saliut, të kishte në krah mitroloza, por mund të themi se ata janë drejtues grupesh kriminale dhe mbajnë pas vetes kriminal, që në raste si marshimi drejt PD-s pas Saliut, minimalisht armatosen me leva, tritol, hanxhar, kobure në brez dhe kalashnikov në xhupa. Nëse Saliu nuk ka qenë me këtë mendje ditën e hënë që shkoi tek Partia Demokratike, nuk ishte pse të shkonte i shoqëruar nga banda tanku e 14 shtatorit, që përsëri komandohej nga Agron Kuliçaj, por mund të shkonte vetëm me deputetët e grupit të tij të ri themelimit. Ajo që bëri përshtypje tjetër ishte fakti se Saliu e la bandën Kuliçaj në gadishmëritë e shkallët e PD-s dhe vet hyri në zyra si Luan, hodhi ca citate kundër SBA-s dhe Lulzim Bashës dhe doli e iku si lepur, tamam si në 14 shtator 98, kur uli hundën dhe i dorëzoi kryeministrin Fatos Nanos. Siç duket, Saliu u tërhoq pasi i ka thirrur mendjes dhe e kuptoi se nuk është më koha e armëve dhe e kurbanëve për të marrë kolltuk partia e qeverisë, siç ka bërë edhe me rivalin Azem Hajdari, duke e nxjerrë në kurth tropojanësh. Ose siç raportoi pamfleti, Sali Berisha është tërhequr nga skenari për të marrë kolltukun e PD-s me sulm të armatosur, nga që dikush nga zyrat e partnerëve ndërkombëtar mund ta ketë paralajmëruar se do të ketë pasoja të rënda. Por këtë tërheqje veshi, Saliu e tregoi dhe me qëndrimin e tij, kur pasi ja mbathi nga PD-ja, përsëriti disa herë para gazetarëve se nuk ishte skenar për të uzurpuar zyrat me forcë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.